Nderuar miq të Dribbling, mirëmbrëma, pasi pushimi gati 2 javor për shkak të impenjimit kombëtares për ndeshjet eliminatore të botrorit, Superliga Shqiptare u rikthye këtë fundjavë me javën e 7 të saj. Pati rezultate surprizë, rezultate befasuese. Skënderbeu u konfirmua si skuadër në luftën, si skuadër pretendente në luftën për titull, ndërsa vazhdon kriza e flamurtarit thellohet edhe më tej. Për diskutuar për Superligën, por edhe për shumë çështje të tjera, kemi të ftuar në studio dy miq të përhershëm të emisionit ton, Suleman Starova, specialist futbolli, mirëmbrëma Starova. Kemi gazetarin Lirim Zalla, përshëndetje Lirim. Kemi trajnerin e kombëtares Under 19 Foto Strakosha, përshëndetje Strakosha dhe faleminderit që pranuat ftesën në studio. Kemi Gilman Likën, futbollisti i Tiranës, mirëmbrëma Gilman. No. Është Artan Hoxha, gazetari investigativ i emisionit Jungle, mirëmbrëma Artan. Mirëmbrëma. Dhe zvendës kërë redaktorin e Panorama Sport, Leonard Karaj. Mirëmbrëma, Leonard. Mirëmbrëma. Atëre, le të shikojmë se cilat ishin rezultatet e javës së 7 të Superligës. Si i balqit luftëtari Gjirokastës 2-0, shkumbini Peqinit Kuksi 1-1, Besa e Kavajës Flamurtari 1-0, Laçi i Apollonia e Ferit i njëti rezultat 1-0 për Kurbinazit, Tomori Beratit Vaznia e Shkodrës 2-2, Tirana Kastrioti Krujës 0-0 dhe Teuta e Durrësit Skënderbeu 0-2. Themi përsëri në studio, do të ndiqim tani pikërisht takimin e Kavajës mes Besës dhe Flamurtarit. Besa fitoi me rezultatin 1-0. Dy barazime dhe dy humbje në 4 ndeshjet e fundit, një fitore në 7 javë, vetëm 6 pikë dhe vendi 11 në Superligë. Flamurtari objektivit titull në këtë 100 vjetor të pavarësisë ka humbur tashmë vendin e tij në tabelën e skuadrave të mëdha në vitet e fundit. Merkato e fuqishme, ndryshim bankine, me një emër që në vetëm një vit kishte arritur suksese të mëdha të Tirana, duke se nuk kanë funksionuar për ekipin bregdetar. Flamurtari përsoi një tjetër goditje, pikërisht atje ku pritej kthesa e madhe, në Kavaj. Duke konfirmuar krizën në cilën ndodhet. Problemet të mëdha në pravavi, me sfush që nuk funksionon, sum që nuk konkludon, janë këto dilemat për një skuadër që në fillim të sezonit shfaqej si një nga ekipet që priste të vinte diktatin në kampionat. Është prishje ekuilibrave në skuadër përpara ardhjes së trajnerit të ri. Nuk ka organik të mjaftueshëm për të konkuruar dënsishme me një merkato të pastuduar mirë, apo trajnerit Rubio i duhet akoma kohë të përshtatet me skuadrën. A beson më njëri se Flamurtari do të rikthehet në luftën për titull? Apo ky sezon mund të quhet i dështuar që në fillim të saj matematika të jep vend për shpresa. Por Rubio duket i dorëzuar ende pa nisur punën mirë, pasi skuadra nuk po i përgjigjet. Dhe ai u ka hedhur dorashkën lojtarëve. Për herë të parë spanjolli ka zbuluar një luftë të ftohtë mes tij dhe futbollistëve, duke kërcënuar dhe me largime. E nëse në daljen tij të parë në Vlorë, shpreha e tij i bëi të gjithë për vete, u pëlqye nga të gjithë, ndoshta tani në skuadër shumë vet nuk e duan. Rikthehemi përsëri në studio, atëherë pyetja e parë për Starovën, është krizë rezultatesh apo krizë loje për Flamurtarin? Krizë rezultatesh nuk do koment. Krizë rezultatesh është evidente. Ndërsa loja fillon dhe rregullohet. Fillon dhe rregullohet, por në një kampionat me dy faza, kaq shkurtër, është shumë e vështirë rikuperimi i pikëve. Problemet vazhdojnë, nuk është problem një javor, dy javor, më kam thënë edhe herë tjera, kam mendimin që nuk është bërë një mercado siç duhet, duke llogaritë që financat nuk kanë mungu. Nuk krahas lojtarëve, le të themi, ato që të rrojnë vëmendjen e të gjithëve, me Melli, Muzaka, me sfushorët, Brati që vjen nga Skënderbeu, nuk shoqërohen me pozicionet tjera, një vele më njërë që edhe formacionit ishte i mirë, por edhe dublimet të bërë një skuadë konkurrente si që janë tjera. Êshtë problem mercato, Lirim? Problemi është tu, që Rubio nuk e di se s'ka si ta dhirë spanyol. Nga eksperienca i jetës, jo vetëm unë, po gjithë që jemi këtu, vlonjatët dhe shumë vështirë të bësh miqë, po i bërë miqë janë më të mirën. Që Rubio nuk e di këtë, akoma si ka bërë miq. Ambienti në Vlorë është i vështirë, për atë që më thash pak më parë.
Rubio nuk është përshtatur atje asgjë. Merkaton ai e ka gjetur të bërë, nuk është se bëri ai pamë se kishte bërë sa takime fshehtas mbrapa me ata përfaqësuesit e klubit. Gjithsesi, investimi në Vlorë është gjatë brenda. Kanë kaluar 7 javë dhe Vlora, nëse do mbaron të kampionati sot, do binte kategori inferiore, do binte kategori të parë. Unë mendoj që aty ka investimi është brenda, lojtarët janë. Ndoshta krijimi një klime tjetër, krijimi një atmosfere tjetër. Përshtatja më e mirë e trajnerit që thash që si ka bërë akoma me Vlonjatët, ndoshta mund të cieli përmirësim në rezultat. Megjithatë, unë paraqikoj që Rubi do ta ketë rrugën e shkurtër te flamurtare. Sipas jush Artan, çfarë nuk shkon te skuadra e flamurtarit në këtë javë para? Për të thënë të drejtën, ndeshjet e fundit që e kam ndjekur me vëmendje flamurtarin për shkak të pritshmërisë madhe që ka qenë këtë vit, flamurtari ka dominuar lojën, po ta shikosh si volum. Ka mbajtur topin në kontroll, por ka probleme të mëdha në sulm dhe nuk përshëndet. Mos harrojmë, ka në 7 ndeshje ka 3 barazime. Dhe barazime në një kampionat ku fitoreja është 3 pikë nuk vlen. Për fat keq ato kanë barazime edhe me skuadra si Peqini, pastaj barazimi me Tiranën, hajde s'është i pranueshëm dhe me Bylisin, por pikërisht ato barazime kanë lënë skuadrën aty ku është me mendet nga Laçi në fushë, skuadra person shumë gola. Jo, me 6 e kanë lënë me 6 pikë. Unë ta them sinqerisht nuk kam shpresat e skuadrës se të pranojmë, po jam me të njëjtin mendim që tha dhe Lirimi pak më parë që elementët janë tek ajo skuadër. Te ingranazhi i flamurtarit mungon diçka, duhet vajisur. Dhe kështu si ka shkuar kampionati si vetëm, mos harrojmë që ka shumë skuadra që kanë bërë barazimet një pasnjëshme dhe distanca e paktën me vendin e dytë nuk është e largë. Kështu që duke patur parasysh çfarë bëri Skënderbeu vjet, sa keq dhe sa dobët e pati nis kampionatin dhe me një sforcë të madhe në pjesën e mbetur arriti që t'i kap sigurisht avantazhet e flamurtarit në rast se fillon të angrej kokën, do varen shumë edhe nga ecuria e Skënderbeut që është në pjesën e përparme. Por, ndeshja që ka këtë radhë në Gjirokastër është një barometër shumë i fort për ecurin e flamurtarit dhe të trajnerit. Gjithsesi, kjo ndeshje nuk do të harrojmë për t'i dhënë në vlerat e veta dhe Besës, e cila po luan një futboll të kujdesshëm, me lojtarë të rinj pa emër, por që vrapojnë gjithë kohën, dhe me një trajner i cili ja ka gjetur vendin tamam atyre. Është dhe dora i lirë dajes pikërisht ke Besa që e meritoi këtë fitore. Leonard, Rubio ankohet se pësojnë gola nga goditja dënimi. Janë këto goditje dënimi që kanë penalizuar flamurtarin, sipas ti? Po, është shumë e vërtetë dhe pikërisht në këtu desha danis, duke i referuar deklaratës fundit të Rubios, pas ndeshjes me Besën, ai tha që nga 7 golat e pësuar, 6 kanë qenë foshnjarak ose naiv. Në kuptimin e fjalës që një skuadër si flamurtari që ka dy centerback si Rajovic dhe Veliu ndër më të mirët në kampionatin shqiptar, të paktën teorikisht flasim, është fatale domethënë që pësoi gola të tillë. Edhe goli i psuar me Besën nga Malinic që ishte një utim i qendrë mbrojtjes që la sulmosin e Besës totalisht lirë aty të gjunte. Atë nuk janë goditje në stadial, por ka dhe probleme të tjera, jo më kotën por edhe ndërryrën tjetër se nga që koha është shkurtër për të diskutuar, nuk është se janë goditje standard. Vlora ka probleme dhe ka pas janë shfaqur në gjitha repartet. Sigurisht kohët e fundit ka një përmirësim të lojës, kuptohet, por problemi është që skuadra që të rikuperoj ato pikët, sepse përsëris kampionati është shumë i shkurtër, në moment që pson një gol, duhet të jetë skuadra shumë solide që mos marrë gol edhe që të shfrytëzojë pasaj hapësirat e tjera. Por në moment që skuadra pson gol, e ka shumë vështirë, me të gjithë përpjekjet që ka një kuptohet i mes fushë për të pasur zili, ka sulmues me emër siç e tham, por kjo nuk mjafton. Kështu që ai psimi i golit është një faj i repartit mbrojtjes komplet dhe kjo është serioze. Ky nuk është tifoz valla, që konstaton që ke marrë golet nga faulli. Po ky çabuzi trajner. Fillon dribblimi nga mbrojtësi ka udhë. Jo, kështu është normale. Fillon gabim, një vendosje gabime e të tre mbrojtësve, lojtari që shënon me lehtësi dhe kaq mund të them për Vlorën, sepse Lirimi me drejtë thotë që është një kundërshtar luajtje edhe me Besën, sepse kështu do të vijë. Nesër dhe luajtje me Besën, nesër luajtje skuadrën më të fortë do të luajë me luftëtarin dhe kështu vështirësohet puna. Por vështirësohet puna se ke Besën përpara, skuadra që le të themi është jo surprizë se meriton Besa, më thon surprizë, por skuadra që ka tërheqë vëmendjen e gjithëve pak deri këto momente e meriton pozicionin që ka. Sigurisht me disa po mund të themi plot gojë me shumë lojtar edhe pa emër, por ja që kolektivi, shpirti i garës,
ka bërë që Besa të jetë për momentin. Një fjali do të thoj vetëm për flamurtarin. Shiko, po diskutohet shumë problemi I mbrojtjes, domethënë jo vetëm këtu, po përgjithsisht në opinion dhe në publik. Po ta shikojmë me shifra, flamurtari ka marrë 7 gole në 7 ndeshje, mesatarisht një gol për ndeshje ka marrë. Problemi I madh I atyre është sulmi, sepse sulmuesit e flamurtarit nuk po shënojnë. Në momentin që do të zhbllokohen, është I njëjti fenomen, nëse e mbani mend vjet me Skënderbeun, që të dy sulmuesit e Skënderbeut nuk shënonin dot gol në javët e para, dhe Skënderbeu bukos me barazime të pasnjëshme dhe me disfat. Në momentin, domethënë, të marrësh 7 gola në 7 ndeshje, nuk është një statistikë shumë negative për mbrojtjen. Është negative, është super negative për flamurtarin. Sipas ju Stragosha, sa I përshtatur është Rubio me këtë skuadër? Ma sa e keni parë. Nëse nuk e di nëse është I përshtatshëm për atë ekip apo jo, besoj se gjykuesët më të mirë për trajnerin janë vetë njerëzit që punojnë te ekipi flamurtari dhe di shumë mirë se sa të përkushtuar janë për ekipin e tyre. Por e përgjithshme është se të vjen keq. Vlora, flamurtari, një nga qytetet që ka qenë fabrik, me gjithmonë fabrik për futbollista dhe për futboll të bukur. Atë që kanë frikë që kthehet tutje, përveç aftësive të futbollit që kanë si individ, futbollistët që janë të flamurtari, duhet të kenë dhe karakter që të ngrejnë peshë, sepse, si që thatë, duke filluar nga kjo javë, nuk është vetëm kjo javë, çdo javë, ata duhet të kenë një karakter të fort që të përballojnë këto ndeshjet dhe të fillojnë që të marrin rezultate, duke filluar që nga Gjirokastra. Ju qëndruat gati 10 ditë, I impenjuar me kombëtarin Vlorë, si ishte klima në qytet? Është e vërtet, nëse unë atje përjetova një diçka me gjithmonë shumë pozitive, se sa të dashuruar janë pas futbollit, dhe me sa dhimbje flisnin për gjendjen e ekipit të flamurtarit. Prandaj jo thash, jo vetëm për këto momente që përjetova atje, por duke ditur mirë futbollin e Vlorës dhe të flamurtarit, se sa të impenjuar janë dhe njerëzit, po dhe ata të cilët janë afër ekipit. Faktikisht, është me keqardhje, mund të them që nuk I përshtatet ky pozicion flamurtar. Mirë, faleminderit Stakosha, atëherë le të ndjekim se çfarë ka thënë sot Julian Rubio për Vizion Plus në një deklaratë të tij. Está en una crisis de resultados. Po, në një krizë rezultatesh. Pero no de trabajo ni de juego. Është një krizë rezultatesh, por jo krizë pune dhe loje. Nuk po funksionon mbrojtja, sidomos kur kemi goditje standarde nga kundështari. Për pjesën tjetër mendoj që jemi mirë. Në ndeshjen e fundit, kundështari nuk pati raste të rrjedhshme për gol. Për pjesën tjetër jemi mirë. E thash, problemi kryesor qëndron se pësëm gola nga goditje standarde. Kur do të ketë nivel loje? Kur terenet në Shqipëri të jenë më të mira dhe lojtarët të jenë më të mirë. Është e dukshme që kam lojtar të mirë, por në Shqipëri nuk ka terene. Unë nuk kam thënë asnjëherë që do të largoj 7 lojtar. Unë I dedikoj 100% punës dhe nuk merrem me fjalë. Edhe në Shqipëri, si në çdo vend të botës, ka njerëz apo lloj korbash që kërkojnë të gjejnë kufoma për të ushqyer, por kjo mua nuk më intereson. Kampionati është I gjatë, ka shumë rrugë për të bërë dhe distanca me kryesuesen është e madhe. Në një kampionat si ky shqiptar, ku diferencat nuk janë të mëdha, besoj se ka çdo rrugë për të arritur objektivat. Jo. Nuk më konocis. Të jap dorëheqjen? Ju nuk më njihni. Unë jam një profesionist dhe ai nuk dorëhiqet, por punon për të kthyer rezultatet. Porque siempre espera que se reviertan los resultados. Kemi përsëri në studio, komenti juaj Lirim për të deklaratë. Unë vjen keq që nuk e kam këtu përballë në studio dhe do replikoj me të në distancë. E para njëherë që ai thotë që janë korba që gjejnë kufoma, po nëse ai është kthyer në kufom, korbja të punë të bëjë, se kështu është mbietesa. E para, e dyta, këtë do mbiet me zorën duket aty ke flamurtar. Sinqerisht, ai thotë jemi mirë. Gjithë shkurin flokët në Vlorë me det për flamurtarin, ai thotë jemi mirë. Se kush është mirë aty nuk e di. I pësojmë golat në qendër thotë. Është faji I mbrojtjes. Po çfarë lidhje ka? Ku ti ka kërkon faj? Neve konstatimin e do nga korba. Ka një analizë me tonë sporta ditën e djeshme. Po s'ka lidhje analiza, ai thotë jemi mirë. Në çka kuptimi është mirë flamurtari? Flamurtari është I rënë nga kategoria. Në këtë moment që po flasim ka rënë nga kategoria. Ku është mirë? Çfarë mirë? Ka ende rrugë kampionati, ka ende rrugë. Po mirë, do thotë gjë, ai ne po flasim për momentin që është, ai nëse është fatxhor dhe ka shtyr fazën se do dalin në të ardhmen ta tregojë. Ja, për të vazhduar atë që tha Lirimi, është në krejt normale, domethënë dhe nëse ai do të japin një lloj optimizmi, një
terren në një atmosferë kritike negativiste. Jo, është optimizëm cinik ai. Absolutisht. Ai është cinik, ai është në vetën e parë njëri, ai thotë jemi mirë. Do u dorri thotë nuk ja dorëgjën. E para që bën një person, kjo është kritikë personale, që bën një person kur është në mbrojtjen e vetë, mbrojtjen e vetes, është të sulmoj të tjerët. Në rastin konkret media kur thotë domethënë që unë nuk kam thënë asnjëherë që do hiq shtat lojtar. Faktikisht e ka thënë këtë. Problemi qëndron absolutisht. Dhe këtë kësaj duhet i qëndrojmë, domethënë net medias që kemi shkruar dhe e dim shumë mirë këtë. Po të njëjtën gjë ai ka bërë te Tirana kur ka qenë te Tirana. Çdo gjë që thoshte Rubio për mediat shkruhej. Çdo gjë që ai e thoshte vetëm për lojtarët, po merresh vesh nga mediat, ai e mohonte. Dhe kjo ishte domethënë një problematikë që e të ishtajshme. E vërtet për Tirana teknik. Po liga. Të shi ata gjona që në trenjëri nuk o folë, dhe me thonë më rëndësi, nuk o më nësi në dherë këtë, dhe me thonë, janë gjona që po të kishtë dorështë, dhe i kishtë në dherë në media. Së kam si të them të shi nuk o thonë, diqka që të në dherë në media të shi. Nuk është e hishme, dhe me thonë, për shdo futbolistë ka qo. Duke të pozitë në pozitë vështirë, Rubio, pak të me këtë deklarat? Jo, nga, aji nuk futët vështirësi nga deklarata, jo, po. Problemi është që e ka marë për sipër, e ka marë kollaj, sepse me thonë drejtën ai ka qenë i përgëdhel ke Tirana, do të them pa doreza. Gjeti një ambientin më të përshtatshëm, një kohë kur nuk janë më donatorët, të cilët faktet tregojnë që në arkun e sa mbietun 4 donatorët, ndruan 15 trajnerë, ai kapi epokën më të mirë për trajnerët me kujdestari bashkinë dhe me administratorin Taganit, të cilët i dhanë gjitha mundësitë. Ja vlerësuan punën edhe pse nuk doli kampion, në kohë kur shumë trajnerë këtë janë kanë dalë kampion dhe janë larguar dhe pasi janë kualifikuar një tur tjetër. Por ajo është anë negative. Le të them, anën pozitive që nuk e shfrytëzoi përkundrazi, sigurisht është drejta e tij, kërkoi më tepër, nuk kanë dakord dhe zgjodhi me moment të vështirë që trajneri unë them që bën të zgjidhje kur do të shikoj pak edhe anën financiare edhe të familjes, bëri një zgjidhje pra kur kampionati sa kishte filluar. Dhe kur e pranoni gjë të tillë, nuk mund të shfaqësohesh pasaj që thush unë s'kam përzier dhe s'kam përdes sepse ke firmos dhe ke marrë përsipër ta çosh aty poshtë. Faktikisht gjendja është jo mirë me pikët, me drejt media dhe gjithë pjesëtarët thonë që klamurtari është në krizë, e shohin gati shumë të vështirë ngritjen sepse nuk ka skuadra të cilat ne themi që duke filluar që nga Skënderbeu dhe gjithë tjerët nuk kanë tre pikësha të kollajt në transfer, po asë në fush brënda. Kështu që kjo e shtonë vështirësin. Që ka një rritje në lorë, është normalje, sepse lojtarët e pranojnë gjithë që ka lojtarë që bëjnë diferencën. 4-5 lojtarë bëjnë diferencë me skuadrat tjera, por problemi është që atyre shtohet nga arkesa tashi. Pra i kërkohet rikuperimin Kavaj, ku në Kavaj? Po Kavaj është skuadra që është nga më të mirat për momentin, ku në Gjirokastër. Se ka absolutisht letë, jo Rubio të shkojë me Flamurtajnë për shtë skuadrë. Nuk përjashtohet mundësia e fitores, po këto janë vështirësit praktike. E mbyllë sezonin Rubio të Flamurtari? Nga intervjisa ti nuk më pëlqen dy gjëra. E para që brënda një kohë e kaq të shkurtur, a i është bërë nervoz, që gjithë nuk të regon në profesionalizmin e Rubios. Nervoz ka qenë e pasherë dhe të Tirana vjetë. Ka i shpejt në Vlorë, kur jenë problem do të afshesh faktin e problemeve që ke, kjo është komunikimi me publikun, dhe problemi tjetër më i madh, ju thatë pak më parë që ai nuk është shkrimë Vlonjatët, unë pashë që ka shkrimë Vlonjatët, po nuk u ka marrë Vlonjatëve temperamentin edhe atë anën pozitive, po ka marrë deri tani gjithë anën negative të temperamentit Vlonjatëve. Do të thonë, ka filluar me njëherë të etiketoj me këto batutat e forta, jo me kërma, jo me kufoma, ka marrë fiks atë pjesën e negative të temperamentit Vlonjat. Dhe kjo është ajo shprehje mundet të shkojë në Spanjë, ditë për shkakun kjo tregon që nuk është se ka njoft mirë akoma Shqipërinë, se ajo shumë e rëndë është gjithmonë. Sepse unë e njoh për person tjetër, edhe çështja e vërtetë ne shqiptarët bëjmë shumë për tujt, edhe ai u dashurua me një pjesë tifozërisë të Tiranës, e cila nuk ka treguar ndonjë dashuri të madhe për trajnerat e vet. E tregoi këtë edhe Vlora si qytet, e priti shkëlqyshëm. E pritë shumë mirë, e duroj shumë, vazhdojnë të durojnë. Kështu që unë besoj nuk është ajo që nuk është shkri trajneri, sepse ajo ja zanat, unë nuk besoj që nuk e një. A ju ditë si dhe mirë dhe me lojtarët, ma dhe me lojtusë. Ka marë anë negative. Një më jetë amam të anë, e disi shpuna, a i thot që nuk kamo terene. Kërishë këtë Tirana nuk tha, a i s'ka terene. Të një që po rivit a i s'ka terene,
Po, ai ka ardhur me botë terren apo ku ishte ke Tirana që fitoi nesër ishin terrenet të yll fare. Tani që rifet flamurtari javë për javë nuk ka terren. Jo, Lirim, po thuaj pjesën tjetër. Ata nis pas ka terrene vetëm për flamurtarin, po për Besën nuk ka. Ose për Tiranën ose për tjetrën. Fusha e Besës është një nga fushat më të mira që kemi në Sopa. Nuk ka rëndësi, ti shkove lojtë flamurtari Tirana, pse nuk fitove? Ajo ishte një ndeshje decisive që luheshe për le të themi domethënë për kreun e renditjes. Kjo është një lloj justifikimi. Gjithsesi, padashë realisht që të bëj avokatin e Rubjes, në thonjza po them, ne po e bëjmë gati koktur ku Rubjen këtu, po unë gjykoj domethënë që nuk është totalisht faji dhe i trajnerit. Dakord, po jo totalisht faji i trajnerit. Duke bërë një analogji të sezonit të kaluar, unë nuk shikoj edhe një mesfush, që atë që mesfush që ka pasur shumë të mirë Vlora sezonin e kaluar, nuk shikoj një Lena që ishte një nga lojtarët më të mirë. Jo, shikoj, më falë se po ndërhyj. Lena do të bëjë një kanë. Do të bëjë një përgjegjësi sepse rëndon mua. Jo, nuk është në përgjegjësi Lena, nuk është përgjegjësi. Po tash ja, po gabondi se Lena ishte më mirë edhe në Durrës edhe këtu kur ishte. Po atë nëse ishte më mirë, nuk ishte pse ta zëvendësonte profesor. Po nuk mbet skuadra, është punë tjetër pse mund të ketë pasur tentimin e gjë, mos hyaj thellë. Po jo, paska pasur tentim. Aq thellë po të hysh kronikës. Flamurtari kot nuk po themi që ka një rritje në lojë. Nuk e themi për Elosh, që ka rritje, ka luajt mirë një pjesë kohë të mirë, edhe nga vaji ka luajt mirë, edhe Durrës ka luajt mirë, reagoi. Kupto, por pikët një skuadër që le pikë me fillimin i vun ato pikë. Do t'i vush sepse kampionati i tillë është. Nuk është një kampionat me tre faza që ke kohë të rikuperohesh, janë tre ndeshje, atë gabimin e fillimit të kolautimit e lan rrugës. Kjo është vështirësia e flamurtarit, por që themi nuk ka mesfushë ka nga më të mirë. Jo, në 7 javë, 6 pikë, flamurtari do të merrte me 3. Unë nuk ka shans, kush leti kështu? Unë nuk kundërshtoj gjithë investimin, jo që më shumë, unë thashë tjetër që po gjithë investimin marrë gjithë shpik. Të thashë tjetër që po ty ne nuk kemi kohën e durë që të analizojmë tash pse. Sepse nuk është Rubio, po është edhe skuadra që ka gjë si ka funksion, nëse kemi këtë kohë. Por unë pranoj ndryshe, nuk mund pranoj që thush që mesi fushës së Florës nuk po funksionon. Po lun me të metat më të mira të veta, po nuk është kjo pika e fundit sepse do zgjat më tepër pse nuk shkon. Ose pse s'ka asnjë këto momente. Mirë, mbyllim çështjen flamurtari për të kaluar në një tjetër kronikë. Skënderbeu fitoi në Durrës, fiton pas 5 vjetësh 2-0 me Teutën dhe konfirmohet skuadra për titullin e kampion të sezon. Skënderbeu provon shkëputin nga ndjekësit. Me suksesin e Durrës në Teutës, korçarët tregojnë edhe një herë tjetër se janë skuadra më e kompletuar e këtij sezoni, duke çuar në plus 3 pikë distancën nga ndjekësit. Peiç konfirmohet edhe një herë tjetër si lëvizje e durur në merkato. 6 janë golat e tij për korçarët, shumë vendimtar në pikët e arshivuara. Mirel Josa ndjet komod në stol me luksin e një pankine me lojtar cilësor, të cilët mund të sigurojnë vazhdimsinë drejt titullit të tretë radhazi. Me ndërimin e presidencës, skuadra duket më e qetë. Nuk është sulmuar shumë si në dy sezonet e fundit dhe në fushën e lojës, tregon se ditë dhuroj një futboll të bukur. Nëse është vërtet kaq i fortë sa çka shfaqur në javët e para, Skënderbeu duhet ta tregojë në sfidat e radhës, shumë të forta për kampionën në fuqi. Tirana, Besa dhe Flamurtari janë duelet kundër skuadrave direkte për titull. Nëse merr pikët e plota, ky kampionat nuk do të njohë rival. Tarova mbrojtja më e mirë dhe sulmi më i mirë për Skënderbeun. Letra duken në rregull. Janë ekuilibër, por edhe treguesi i shënimit të golave dhe i pësimit të golave është i kënaqshëm. Po do thoya që Skënderbeu këtë radhë transfert ka bërë ndeshje të mirë se në përgjithësi nuk është paraqitur mirë në transfert, për sa i përket lojës. Teuta më thon drejtën ka pas një rast mirë për ta barazuar rezultatin me Jakupin që ndoqëm dhe këtu. Për vendosje gabim mbrojtës korçare, më thon drejtën. Dhe një mundësi tjetër të dy Teutës, që është shumë pak për Teutën, me një gjujtje të bukur të Ishmerit. Skuadra funksionoi, lojtarët e formacionit duke qenë se kanë dhe alternativa tjera, mos përmend emrat tash se sa lojtarë kanë stol me Vrapi, me Fagu, me Radas që nuk aktivizohen etj. Kështu që është një skuadër që po udhëheq kampionatin deri tash me merit, edhe ka premisat për të vazhduar gjatë kështu. Pyen tabun pas 5 vjetësh në Nikotovana, Skënderbeu. Nuk ishte vetëm fat, ishte lojë më e mirë e korçave për ballë Teutës, e merituan fitoren. Ata kanë një portier më të mirë në këto vitet e fundit, kanë një mbrojtje dhe mesfush që funksionon në të gjitha aspektet, dhe natyrisht me majën që është Peiç, që kudo që ka qenë, ke Tirana, ke Flamurtari, ka qenë determinant me golet e shënuar,
nuk është ndonjë lojtar që spikat për veçantitë e tij individuale, por ato që kërkon gjithë për ta shtyr topin rreth është por e presion forma mrekullueshme e Sabino Plagut, që ndoshta nuk është kërcëjur para. Ndurrës, po ndeshjet e tjera ka qenë Për mua goli i parë ishte një gabim në mesfushë i Tahirit, që ata përfituan, por ajo i dha edhe shumë zemër për ta vazhduar dhe për ta zotruar lojën në gjitha drejtimet. Druheni këtij Skënderbeu Gilman këtë sezon? Po, sigurisht që i druhen, nëse vetë rezultatet edhe loja që ka zhvillu Skënderbeu gjatë këtij sezoni. Them drejtën, ka paraqit një formë shumë mirë. Mos më thonë që është ekipi është më i mirë se edhe se dy vitet e tjera që ka dalë kampion. Paktën kjo është mendimi im personal. Ose koha bëtë vedhe. Por, me gjitha të, na dhe me thonë kena të regusi edhe ne ishit direkte që i kena pas gjithmonë me Skënderbeun për gjithësi kena dalë fitimtar dhe them se nuk i drurë në kuj. Ka dhe një gjë, Josa ka kryuar një kompaksi inteligente në skuadrë. Me Lëvin... Kjo ishte në fakt pyetja radhës. Edhe në styrë... Është arritja Josës apo edhe Levi ka? Për Levin unë jam shprehur dhe më përpara, nuk kam pasur ndonjë simpati. Kujtoj ndeshjen kur Teuta e mundi brenda në korç në një ndeshje decisive ku në një moment që duhet të ndërrynte trajneri, ai zgjidhi të ndërryjë. I kam thënë vetit e mia me kohë, s'është më kështu që s'ia vlen më thënë, por Josa ka bërë një kompaktësi në ekip shumë simpatike. Është më mirë akoma me një presidencë të re, Ardan Skënderbeu. Shiko, e punë e presidencës, domethënë se çike e ngatërrumë presidenca e Skënderbeut sepse kemi kohë ta shpjegojmë. Jo, flas në imazh për publikun sepse në të vërtetë janë po i njëjti grup aksionerës që e dirigjon në skuadrë, dhe gjë me zgjuar që kanë bërë ata, pak me sa shofun, është 80% e skuadrës është ruajtur nga vitet e kaluara, pra mos harrojmë është viti 3 që luim bashk 80% e skuadrës, dhe ata kanë marrë lojtarë, do të thonë kanë ikur disa lojtarë, të cilët nuk po japin atë që kanë dhënë te Skënderbeu, dhe kanë ardhur disa lojtarë që çuditërisht janë në një formë shumë të mirë. Un Peçin në këtë formë e kam mbaj mend vetëm te Dinamo kur ka dalë Dinamo kampion. Sigurisht. Sa bën Lila. Është duke skuadra është duke u furnizuar, si mos ulmi domethënë, është duke u furnizuar vazhdimisht nga mesfusha dhe mbrojtja është një garanci më vete e skuadrës. Gjithsesi kur punon mesfusha dhe mesfusha e Skënderbeut zëmra e asaj që shoh në fushë, kur punon mirë mesfusha lehtëson edhe mbrojtjen, detyrën e mbrojtjes, po i jep një avantazh të madh edhe sulmit. Rezultatet deri tani, më dje ata kanë lënë një pikë me Tomorin e Beratit që unë nuk e kuptoja dot se si ajo ndeshje shkoi në atë farfe, 1-0, por si që çudi pse la pikë, se normalisht kur bëu jashtë fushës. Nëse ke ndjek jashtë fushës nuk ka qenë siç ka qenë. Ka probleme, ka dy barazimet i ka jashtë fushës. Edhe mënyra lojës, por duhet të kundërshtoj pak tani. Por do të them diçka për Skënderbeun, edhe për Skënderbeun kjo javë është shumë decisive sepse do të përballet me një Tiranë që do të japi gjithçka të mos dal me humbje nga Korça. Do ta kundërshtoj tani te çështja e presidencës, sepse presidenca mund ndryshojë, por aksionerët nuk ndryshojnë. Kjo ndodh në gjithë botën dhe nuk ka asnjë gjë arsye. Dhe ai që është president, zoti Takaj, është një njohës shumë i mirë i futbollit, sepse ka luajtur edhe vetë futboll dhe natyrisht kjo i jep vlera, si më thon, qoftë mbarvajtjes në skuadër, qoftë ndërtimit të skuadrës, qoftë lëvizjeve në skuadër, në mercato etj. Jo, unë thash që... Do ka thënë jo, thjesht ka ndruar vendin. Aksioneri mund të rigjit tjetër nga njëshit e dyshit, nga dyshit e njëshit, e njëta presidencës. Po, e njëta presidencës. Të njëjtë të njëjtë. Takoj se sipas ju ka rivali Skënderbeu këtë sezon për titull. Ai sa keni parë. Ne ndoshta është shpejt që të gjykojmë, po çfarë kemi parë deri tani, më dha rasti që tash në një ndeshje miqësore me kombëtarën e 19-vjeçare të cilën drejtoi, bën një ndeshje miqësore në Pogradec, megjithmonë është një ekip i cili duke përjashtuar një dy ndeshje në transfer të ajo në Vlorë ndaj Ballsit, ekipit Ballsit dhe ajo ndeshja e Beratit, besoj se ka dominuar dhe është një ekip i cili ka në grup ka shumë lojtarë të cilët nuk janë në 11-çe, por janë të gatshëm për të ndihmuar ekipin. Kjo e bën dhe mënyra e luajturit e bën që të jetë ekipi më i mirë në kampionat. Mi faleminderit Strakosha, le ndjekim një spot të shkurtër publicitar për të rikthyer përsëri në studio. Më rikthyer përsëri në studio, do të flasim tani, do të shikojmë një kronik për barazimin e Tiranës, por edhe të Vllaznisë si dhe gjithë takimet e tjera. Ti
Tirana e Vllaznia lën nga 2 pikë të tjera dhe humbin terren me Kreun. Bardhë dhe Blut zhgënjin përsëri në shtëpi duke mos arritur të mundin dot Kastrioti. Raste të pakta të humbura, një lojë pa nerv dhe Bardhë dhe Blut janë të mëfsh në lojën e tyre. Skuadra nuk ka grindën e saj. Lek Bello pret merkaton e janarit për forcime, por deri atëherë epizodet e ngjashme si ai i fundit mund të ketë shumë. Vllaznia që kanë 2 pikë të lëna në Berat, e gjendur në avantazh të 2 golave, ku që Blut e shpëtim Durrës nuk arrin të marrin 3 pikëshin. Goli Hyskos në fund shuan ëndrrën Shkodranë dhe frenon ambicit e saj. Kuq si vazhdon konsolidimin pas barazimit 1-1 në Peqin. Për veriorët mund të quhen pikë të lëna, teksa u arritën në fund nga kundërshtari, por e rëndësishme është numri 0 në kolonën e humbjeve. Laçi vazhdon progresin me fitoren 1-0 ndaj Apolonisë e zhytur në fund, ndërkohë që dritën në fund të tunelit sheh edhe Bylis. Ballçiotët janë qetësuar disi në klasifikim fal fitores 2-0 ndaj Luftëtarit, një rivali direkt për mbijetesën. Atëherë Gilman, Lek Bello pas ndeshjes ka deklaruar se kësaj skuadre i mungon shpirti dhe finalizimi. Po, është e vërtetë, më thanë se për finalizimet u po gjatë ndeshjes se kena pas rreth 50 raste të pastër për të shënuar gol dhe nuk arritëm dot ta çonin topin rreth. Kurse për shpirtin e garës normalisht është një diçka, më thanë që atë ka pasur trajneri si të mëtë. Po, derisa ka po e trenjeri, normalisht është të drejtë e agjall dhe mendoj që duhet të përmirësojnë. Merkato e fundit ka të reguar se lojtarët e ardhur nuk bëjnë shumë diferencë me tjerët. Faktikisht nuk është se Tirana bërin merkato, si vje, që është e vërteta. Ajo dyzimi, a dori Rubio, a zdori Rubio, fakti dhe me thënë që drejtuesit i kërkonin të zgjithë lojtarët që ai dëshironte për skuadrën e sezonit gjatë fazës gjatë fazës përgatitore. Edhe ajo me vështësi dhe në arritje një akordi bëri domodin që Tirana të bënte një merkato në themi të minutës last minute, minutës fundit dhe gjithë lojtarët që erdhën ata të 3-4 ditëve të fundit rezultojnë që nuk janë, jo vetëm që nuk janë sot për sot titullar te kjo skuadër, por nuk i shikon dot as si zëvendësues domodin për të dhënë një impuls tjetër në një moment të caktuar. Vëre këtu për shembull Limani që paska se u reklamua si një prurje mirë, cilësore, më the tash që mund të ndryshonte diçka në mesfushën e Tiranës, të paktën në ndryshim me Kastriotin unë e pa shumë dobët gjatë fraksionit parë të lojës, nuk arriti dot që të organizonte qoftë edhe një herë të vetmi një aksion të denjë për një skuadër si Tirana, dhe jo pa qëllim domethënë dhe trajneri direkt me fillimin e pjesës së dytë tentoi domethënë që të luante më tepër nga krahët, duke futur pasaj edhe Nertil Ferrajn e lojtarë të tjerë. Po, problemi i Tiranës unë gjykoj domethënë që më tepër është fakti, është diçka psikologjike, nuk arrin dot që realisht të përdhoj atë lojë që ne jemi mësuar gjithmonë që ta shikojmë Tiranën. Jemi mësuar gjithmonë që Tirana të fitonte ndeshjet me golavarash, 3-0, 4-0 dhe kur shikojmë një Tiranë që nuk arrin dot të shënojë qoftë një gol të vetëm ose barazon me në fushën e vet, atëherë është kjo na stonon keq. Gjithsesi, parë në këtë aspekt, unë e shikoj domethënë që ndoshta i ka bërë mirë ky barazim, sepse gjatë gjithë kësaj jave këta çuna do kenë mundësinë domethënë që të rikuperojnë ose të shikojnë mangësitë që patën për të përballur me një Skënderbe jo vetëm në mënyrë të barabartë, por të tentojnë domethënë që realisht marrin rezultat në atë fushë. Rova duket sigurt dhe Tirana nuk i shpëton polemikave. Është pezulluar sot Duro me 3 javë, ka pranuar fajin, do të mungojë vetëm ndeshja me Korçën. Kemi kohën kufizuar, le të flasim më mirë për skuadrën. Janë dy konfirmime që nuk shkojnë me njëra tjetrën. Pra në qoftë se ka një deklaratë dhe këtu duhet të ndalemi ne, këtë trajneri që thotë mungon shpirti garës, nuk e pse thu pasaj që finalizimi është i dobët, se kur thu shpirti garës, atëherë është një pakënaqësi e trajnerit që vjen nga mënyra e lojës e gjithë skuadrës, pa pakënaqësi në grup për gjithë skuadrën, sepse nuk është shpirt gare për X-in me emër, por është shpirt gare që thu skuadrës sot që nuk e shpirt gare, është gjëja që duhet të rreqi vëmendje më tepër nga të gjithë, sepse nuk shoh në asnjë skuadër në kampionat që të mungojë shpirti i garës. Shpirti i garës është aja dhe po mungoi kjo, nuk e pse flet as për teknikë dhe as për taktik. Kjo ndoshta vjen pastaj është për të analizuar pse del në konkluzion që mungon shpirti i garës, sepse ndoshta skuadra luna vash, ndoshta skuadra nuk është agresive, duke pas mobilizim për të dhënë gjithë maksimumin çdo lojtar, por kur shfaqet me stacione, kur luna vash, kur nuk qarkullon topin shpejt, kur nuk e agresiv për të rëmbyt topin, kur i jep shumën si lojtar, skuadrës kundërshtare të jetë në zotrim topit. Gjitha këto që në konkluzionin, që thot skuadra është pa gjak,
pa shpirt, as më tepër Tiranës nuk i shkon sepse Tirana ngjyra fanella e Tiranës është karakterizohet nga një skuadër që ka pikërisht shpirtin e garës më të lartë se të tjerat. Megjithatë, le të themi një konkluzion time që Tirana jam dakord me atë, domethënë që Tirana vujti shumë se kishte probleme edhe financiare të fillimit, duhet jemi koshen. Këto që erdhen, bashkia administratore e gjithë, harxhun shumë energji për punën e Rubios. Sigurisht ato të meta dinë më mirë se kush i ka këshilli bashkake, kush si erdhi, pse harxhun gjithë energjinë, pse nuk arritën dot, ndoshta nuk i lejoi koha, po ndoshta nuk ishin edhe të ardhurat, se po ndëgjojmë edhe po shohim edhe po lexojmë edhe në shtypin që Tirana po e bezdisin borxhet e këto gjëra. Megjithatë Tirana ka gjithë mundësitë që të rikthehet sepse edhe Tirana ka disa lojtarë cilësor, ka skuadër të mirë dhe duhet të jetë pretendent deri në fund të kampionatit. Sa mundësi ka Tirana që të rikthehet? Tirana ka gjithmonë mundësitë për të rikthyer. Ajo që duhet bëj goli. Ajo që duhet bëj Tirana duhet të rikthej spektatorët stadium. Mbështetësit e Tiranës janë shumë pak, i padën ekran janë një zukë këngel tani, si që i kemi pas tonë për parëne. Kjo është e tmeshme. Tirana, ekipi vetëm e kryqytetit në Super League, Tirana që njifet për simpatizantë dhe mbështetës, është katandisur në aqë spektator për faktin se nivelli lojës, për faktin se organizimi klubit, për faktin se organizimi i këshillit bashkak që përmeni Sula, për faktin se etjerë, pika, kjo do të ndryshuar gjend. Do të jemi nga vendet më të ralla në Evropë që ekipi kryeqyteti, i vetmi ekipi kryeqyteti ka kaq njerëz në tribunë. Futbolli luhet për njerëz, çfarë rëndësie ka që do fitonte me Kastrioten apo sfitoj. Futbolli luhet për njerëz. Kur atje janë 20 fanatiksa, çfarë lidhje ka futbolli? Me vetë aty do të alarmohen gjithë, jo se vin të ardhurat nëse do të marrin nga një sponsor, sot i kanë nga shirit bashkiak, nëse do lidhen me një sponsor, të paktën në bisedë që isha me Taganin në tregoj. Atëherë, po çfarë lidhje ka? Po s'erdh një stadium çka, edhe sponsori tremet me ardh. Jo, po dorë stadium ka nevojë se po marrësh me skuadrën Skënderbeu që të gjithë një nga fuqitë më të mëdha është edhe ambienti ku luan fushë vet me tifozëri të garantuar të zjarrt që ne dimë se shohim gjithë anë më Sarova, shohim gjithë anë nëpër Evropë. Ka vetë vetën stadium, nuk shqetësohet asnjë. Po flasim për Evropë, po flasim për shumë pozitiv që kemi në Shqipëri që ne ka disa vende që kanë korçë ka vajin Shkodër. Për statistikën e Korçë, më fal profesor, për statistikën e them, në Korçë vetëm nga mënyra se si klubi e ka konceptuar çështjen e marrjes së tifozëve në stadium, e afrimit të tifozëve, kanë akumuluar një buxhet rreth 100 milion lekë vjetra, vetëm nga këto abonimet gjatë kësaj pjese, domun. 100 milion lekë të vjetra, nuk është një shifër përveç të ardhurave. Ti ke ambientin. Absolutisht, nuk është një shifër shumë e madhe, por për kampionatin shqiptar, kur flasim domethënë që ke Tiranë 24 herë kampione, domethënë me 20 fanatikë aty, atëherë është ajo ata korçarët aty na duken lule në kuptimin e mirë të fjalës. Vjazim për Vllazdin, një barazim në minutat e fundit. E kontrolluan lojën Shkodranët, u barazuan në fund. Vllaznia për mendimin nuk e ka problemin e tanishëm, nuk po i vin, domethënë, nëse mund të quhet problem, ose me atë skuadër që ka, me ato pretendime që ka, për mendimin tim është pikërisht në vendin e durr. Mund të kishte marr 2-3 pikë më shumë, por prapë është në vendin ku mund të jetë me burimet njerëzore që ka, me stafin që ka, me lojtarët që ka, mendoj që nuk mund të pretendoj dot më lart se kaq. Ndeshja me Beratin pastaj ishte një tjetër histori, avantazhin e pati në këtë prizëm që arriti të shënonte dy herë ndaj skuadrës më të dobët të kampionatit dhe për herë të parë Tomori arriti të shënonte dy gola dhe të përmbysë rezultatin. Mbasaj goli i minutës fundit ishte edhe çështje për qendrimi, por Vllaznia po ta shikosh me vëmendje këtë vit i ka bër këto lëshime në herë në fushën e vet dhe herë jashtë fushës dhe ka marr po ashtu edhe në fushën e vet edhe jashtë fushën ndeshi që janë dukur të vështira. Megjithatë pozicionin në të cilin ndodhet Vllaznia, mendoj që nuk është larg atyre kryesorëve dhe larg objektivave të veta. Është shumë e rëndësishme për të parë sepse Vllaznia nuk ka bër ndeshje me skuadra ato që janë aty rivale të forta dhe mbasi të kalojë ato përballje mund të japë një gjykim konkret se si do jetë ecuria. Ndërsa për Beratin ndoj që ishte një shenjë pozitive ndeshja, aq më tepër që ishte me kthes. Kalendari deri tani nuk e ka favorizuar Tomori sepse ka luajtur me skuadra më të forta në fushën e vet dhe besoj në momentin që qysh nga kjo javë fillon përballjet me rivalët direkt, në rast se arrin të rikuperojë diçka aty, ka shanse të mbijetojë. Në të kundërt është i dalë.
Vetëm një javë, vetëm një humbje në 7 javë dhe Duro nuk ndihet i qetë. Është vetëm ajo humbje që po hetohet nga UEFA me Skënderbeun në Shkodër. Është e vërtet. Unë do të isha kundërtarit. Stafi është shumë I mirë. Drejtori teknik është Mir Grima, një figurë shumë e njohur futbollit shkodran dhe I shumë I përkushtuar për skuadrën. Trajneri shpëtim Duro, një nga emrat e mirë të treningut shqiptar. Ndërsa tek lojtarët ndoshta ka pasur mangësi disa blerje që janë bërë një lojtar I ardhur nga Kosova nuk kujtohet tani emri sulmues. Urdhro? Rexha. Rexha nuk ju rezultoi në nivelet që ata paramenduan më përpara. Ndoshta marrja e Rexhës apo e dikujt tjetër nuk ka rezultuar në nivelet e dura. Vllaznia është vetëm 2 pikë larg vendit dytë. Pra, 2 pikë larg vendit dytë, Vllaznia deri në janar, çojmë se të shkojë, sepse në janar natyrisht do bëjnë ndërhyrjet e saj për të parë se ku është. Nuk është ajo Vllazni që ne mësuar ta shohim. Gjithsesi pikët ndoshta I ka marr më shumë se sa ka dhënë fushë në lojës. Kuksi mbetet skuadra për të mundur Sarova, së bashku me Tiranën dhe Skënderbeun deri tani nuk ka psuar humbje. Po Kuksi meriton një vëmendje si një skuadër e re, si një emër I ri I Superligës. Sigurisht komplimenta shkojnë direkt ke presidenti Gjithci dhe aksionerët e tjerë. Ke Armando Cungu që është një trajner I ri I perspektivës. Po sigurisht edhe kjo skuadër që mundohet të justifikojë investimet e bëra. Investimet e bëra e ri përsërisin, janë kolosale, për herë të parë ndërtohet I stadium në Shqipëri mas 50 vjetësh. Një kohë rekord bëhet dhe skuadra dhe sigurisht që ka janë dhe vështirësit e vetat. Vendi ku ndodhet Kuksi është një vend I bukur kur e shef, por është për të parë Suria e gjithë skuadrave tjera. Janë shumë skuadra që do synojnë Kupën e Evropës, shof një mori skuadras, më tepër se 5-6, deri ke Ballçi që sigurisht me dy barazimet e fillimit edhe me disa me humbjen në Kruj dhe në Kukës, por me rikuperimin e dy ndeshjeve të fundit, pra fillova nga fundi deri ke Ballçi I kanë të gjitha mundësitë, Flamurtari po se po, që është me 6 pikë, e ka për Xeva. Kastrioti duke sikur nuk ishte Kastrioti, faktikisht nuk ishte ajo skuadra e vitit që kaloi, por pikët po I merë, I merë edhe mes Tiranës, shu që janë shtohen gjitha mundësit dhe vështësit sigurisht edhe të kuksit për të realizu objektivin që ka Kupët e Europës. Në peqin një pik me vera apo dy pik të falura? Janë dy pik të lëna për momentin, sepse një skuadrë që është vetën avantaj, që lunë mirë, një e përsi e plot në pjesën e parë, pas taj sigurisht peqin nuk u pajtu me këtë rezultat, dhe gjeti gollën barazimit me një lojtar praktikisht më I mirë, më cilësor I skuadrës, me këtë kthesje sa po patë. Kështu që konsiderohet një 2 pikë lënë për Kuksin. Në nënvizimi për Kuksin është ky. Për herë të parë në historinë e vet vjen në Superligë dhe në 7 javë I ka vënë drynin humbjeve. Është vetëm skuadra që s'ka humbje. Një përballje të vështirë në mesjavë me Kuksin. Sigurisht që rezultatet që ka bërë Kuksi, edhe disa ndeshje që e kanë pasur, ka treguar se është një ekip shumë I vështirë, që çdo ekip domethënë që do të përballet me të takë shumë vështirë. Kena dy ndeshje të Kupës, mas Skënderbeut për kampionat ne do të presim Kuksin, edhe dy ndeshje të Kupës. Do kanë tre ndeshje rresht kemi me Kuksin. Shikojmë tani, shikojmë dhe tabelën për javën e ardhshme, javën e 8 të Superligës. Luftëtari pra përballet me Flamurtarin, Kastrioti Besa, Skënderbeu Tirana, Kuksi Teuta, Vllaznia Shkumbini, Apolonia Tomori dhe në Ballsh Bylisi pret Laçin. I kthehemi përsëri në studio, do të flasim edhe për kombëtaren e 19 vjeçarëve. Shpresonim të gjithë deri në fund. Të paktën përpara ndeshjes me Bielorusin, duke bërë matematikën, një barazim, një fitore e Italisë. Në radh të parë shpresoj që ky ekip t'i ketë dhënë emocione pozitive gjithë publikut shqiptar. Është e vërtet që ju dham të drejtë në radh të parë vetes tonë që të besonim se mund të arrinim që të kualifikoheshim. Mirë po njëkohësisht besoj se I dham të drejtë të besoj edhe gjithë publiku shqiptar se po, kishim mundësi që të kalonim këto eliminatore. Pozitive është se kisha shumë besim të këta, të këtë grupë, të këta quna.
me keqardhje, mund të them mërzitja ime më e madhe ishte se do kisha dëshirë që këta djem të kishin në këmbët e tyre dhe disa ndeshje shumë serioze dhe shumë të rëndësishme për karrierën e tyre më mbrapa, sepse të kalosh në elite round do përballeshin me ekipe shumë herë më të mira akoma. Unë mendoj kështu që ne gjithë shqiptarët panë një kombëtar 19 vjeçares dhe mbajnë mend shumë mirë dhe emrat e tyre. Dhe ajo që është më e bukur ajo që janë shumica prej tyre, 50% janë të ndarlindjes një vit më të vogël, pra kanë kohë edhe një vit për të luajtur të më 19 dhe më rëndësishme luajnë me klube shumë të mëdha. Ne nuk kemi ke ekipi kombëtar A, e ta që luajmë me Juventus. Normal. Dyetari me Juventus e ka blerë Juventus 1.800.000 euro dhe mendon të zëvendësoj Pirlon me atë. Që nuk është pak. Me fjalë, apo Gavaza që vjen nga Prishtina dhe luan shumë mirë krahun e majt, apo Ameti që luan shumë mirë atje, apo portieri Strakosha, se ndoshta foti nuk e thot dot se është i biri, po që është ke Lazio dhe luan shumë mirë në një moshë shumë të re. Me fjalë, ne kemi potencial lojtarë që po na vijnë. Atëherë duhet i mbajmë ajo që thot foti që duhet të kenë sa më shumë ndeshje. Dhe kjo është detyra edhe e federatës. Sa nga këta lojtarë për të realizuar ndeshje sa më shumë mund të bashkohen në shpresës. Sa nga këta lojtarë cilësor. Do më lejoni që nuk e kam bërë dhe nuk do e bëj. Konkluzionet e mia po pas një pune pozitive, por besoj se ka vend për të korrigjuar akoma, duke u nisur që nga federata që ka bërë një punë shumë të mirë për seleksionimin e këtij grupi. Besoj se është një numër i madh pozitiv. Që ka shumë futbolistë të cilët besojmë se në qovë se do jenë po kaq të përkushtuar sa kanë qenë gjatë gjithë se kohë, kanë rrugë për të bërë për para. Dhe jo vetëm në ekipin e shpresës, po themë se kanë vlera për të arritur dhe në ekipin kombëtar A. Për ekipin kombëtar A, s'folën fare. Sepse diskutuam një ditë përpara se kush i binte datat, nesër kishim neçën. Në fakt do të flasim edhe për Slovenin, në fakt doli një çështje Strakosha aty, ndrimi i portierëve. Do t'ju thosha që trajneri Dibiazi ka bërë një zgjidhje me mjeshtri, ndoshta e teproi, po për mua një zgjidhje të mirë sepse duhet konkurenca e portierëve. Në qovë se ishte detyrushme apo jo momenti për të ndruar portierin, atë e di vetëm trajneri, më besoni, qëndron vështirësia, duke patur një portier i cilin kampionatin italian me gjithmonë po ecën shumë mirë, është shumë e vështirë. Ekipi kombëtar ka shumë pak ndeshje. Atje nuk ke shumë kohë. Atje duhet jesh që ti japësh ekipit kombëtar. Vërtet, ndoshta është ndëshkuar me disa gola të cilët dhe mban një farë përgjegjësi edhe Ujkani tek ato gola të pësuar, mirë po në ekip kombëtar nuk e kohë. Kjo zgjidhje Strakosha mes Ujkani dhe Berishës? Faktikisht, deri tani, Berisha ka bërë dy ndeshje miqësore në Mosgaboj, edhe një zyrtare. Zero gol të pësuar. Më besoni, nuk e them për kompliment, po aq vlera të mira ka dhe Ujkani, dhe po doni, besoj se nuk kundërshton njeri, po për momentin i shërbeu shumë herë më mirë Berisha. Foto nuk shan ku për tjerë, po. Dy thot. Dhe dy. Karova, sugjerimet tuaja në këtë studio rezultuan efikase për kombëtaren, fitoi 1-0 me Slovenin. Ishin vetëm të mia, ishin gjithë opinionit dhe këtë rëndon trajnerin tonë që në një kompeticion me pak ndeshje, trajneri duhet gaboj praktikisht asnjë ndeshje. Për mua gaboj në mënyrë drastike, pam gjithë, por e korrigjoj normal. Tash ky krahasimi i portierëve nuk më pëlqen, sepse ne kemi një portier ajo që unë them me kompetenca që nuk kemi portier të rangut duke filluar nga Beqaj i fundit, Strakosha me radhë, ke Perlat Musa kështu me radhë. Pra portën nuk e kemi blenduar siç e kemi pas. Është e vërtetë që Ujkani po luan mirë atje, po ne dimë që nuk është se edhe është një portier forma më mirë Strakosha apo e Musës apo Persis apo e Beqës. Ka punë po të mirë dhe italianët nuk i kursejnë komplimentat edhe kur bën një parad në gjë.
Ndërsa Brisha është një portier që luan Altmarin, që akoma nuk është provu. Për mua nuk ishte provë dhe asnjësha më stërvë. Ja, absolutisht jo. Zëmë këta fjalë. Jo, jo. Prov për tregu që është më mirë se Ujkani. Tash jemi në konkurrencën Ujkani apo ky apo jo. Shumë mirë që erdhi dhe ky një lloj konkurrence, kemi me këtë kokën mbrapa, mas periudhës Belgjës, kemi probleme, nuk po zgjidhim kush është i dyti, kush është i treti. A kujtoni sa portier ka ardhur? Tani kohë që zgjidhet me na vetën edhe kemi pas me shehen që kemi afruar njërin tjetrin, por ngelet ke ky pozicion që ne të arrim nivelet e portierëve më të mirë që kanë qenë vërtet një lojtar më tepër në skuadër, ka qenë siguri e plotë mbrapa. Konfirmohet edhe misoria me Kamerunin, Lirim. Sot në mbrëmje është konfirmuar misoria me Kamerunin do të luhet me datën 14 nëntor në Stad de Geneve, në qytetin e Gjenevës në orën 22:05 dhe ka një gjë shumë interesante për këtë, se për herë të parë rikthehet në ndeshjen me ne dhe Eto, Samuel Eto, që do të Samuel Eto, një nga futbollistët jo një, por më i paguari në botë, pra rikthehet ke kombëtarja pas gati 2 vjetësh, nuk ka luajtur me kombëtarin e tij, pas një dënimi që është marrë, nuk e di nga Federata Kameruneze, rikthehet në ndeshjen me ne që do të luajë në Stad. Bëri thirrje kryeministri i Kamerunit. Po pra. I për shkak se kombëtari u eliminua edhe nga Kupa e Kombeve të Afrikës, që është një ju çudi, është një nga skuadrat më të mira të Afrikës, dhe më njëherë kryeministri i Kamerunit i ka bërë thirrje Samuel Eto's që të kthehet, sepse kthimi i tij në kombëtare do të ndikonte jo vetëm te skuadra, por edhe te atmosfera e gjithë kombit të Kamerunës. Dhe me sa duket Eto nuk luajti as ndeshjen e fundit, ku ishte shumë e rëndësishme. Është konfirmimi zyrtar këtu që them. Po Eto ka konfirmuar zyrtarisht që është pjesë e kombëtarës së ndeshjes kundër Shqipërisë, që do të luajë në Stad de Geneve në datën 14 nëntor, një datë e lirë nga FIFA. Ndërkohë edhe do të jetë një test edhe për lojtarë të tjerë. Edhe Debiazi ka të gjitha mundësitë për të koladuar skuadrën, për të futur lojtarë të rinj, për etj. Me fjalë, ai e di vetë në planet e tij. Mirë, folëm për kombëtaren, por në këtë fundjavë kanë shpërthyer edhe lojtarët e kombëtares. Janë plot 3 lojtarë aktualisht: Baka, Hyka dhe Sadiku, si dhe punisht në ndeshjet që kemi zhvilluar ka luajtur me Alban Mehën. Tani do duhet domethënë që dikush njëri prej këtyre mos luajë. Gjithsesi, Alban Mehën ka praktikisht këto janë probleme pozitive. Si t'ia bësh kur nuk e kujto formacionin që fitoi me Slovenin, mos kujto atë ku ka lut Alban Mehën. Unë kujtoj. Do t'i them vetëm një gjë starosh. Për sa i përket Roshit, jam interesuar zyrtarisht me ata njerëz që merren me organizimin dhe njoftimin e kombëtarës. Ka pasur një keqkuptim të familjarëve të Roshit, sepse Roshi ka qenë në listë. Lerim, se nuk është puna me ndeshje, po familjarëve të Roshit. Po ne që bëjmë kritikën, ne që bëjmë kritikën, nuk e bëjmë kot. Po ta fillojmë kritikën se kemi filluar në ndeshjet miqësore, praktika jon ka qenë duke luajtur akoma Lala, Skela, ndeshje miqësore Malzi, gjithë ne që kemi bënë. As Roshi s'ka luajtur, as Vila që po të formacion, e as po nga 10 minuta çka luajt. Po çfarë tha foto, ai dëgjoi çfarë tha. Ne kemi shkuar ndeshje miqësore me fitu. Sepse i thashun që normalisht federata të gjithë nuk kanë pretendime ke ju, u kualifikuat apo nuk kualifikuat. Problemi është që skuadra evidenton ato talentet që ka, po ajo që vjen foto s'ka gjithë gjithë, që pse nuk është thotë 3-4 ndeshje të tjera me këtyn. Është investim, është investim ndeshja miqësore. Jo më ndeshja zyrtare. Pra ne themi se do ta kishim fillu, është problemi që inshallah kemi këtë fat, kemi kështu skuadrash prapë në eliminatore. E kemi thënë gjithë atë që është momenti që edhe mund dalim keq, por janë të gjitha mundësitë për të mund çdo skuadër. Kjo është vërtet, janë të gjitha në të gjithë spektrin janë brenda. Nuk e kapi gjithë skuadrën e formuar. Mendoj tash që ka puna tash, por fatkeqësisht kemi disa nesër të vështira jashtë, shtoti që po të ishim më të përgatit një vit më përpara do ishte krejt më ndryshe thamon. Apo jo. Pa kjo ishte filozofia e profesorit, ishte filozofia e Kuzhës. Sepse ishte Kuzhe që në fund funit do më thënë dhe kur lunte me Malin e Zi, dhe kur lunte me Azerbajxhanin, dhe kur lunte me Uzbekistanin, ne në studio, se ju nuk ishit, thamë këtë gjë që Debiazi po riparon në mënyrë urgjente atë katastrofë që na qëllam gjithë të lojë, nëse ne të bëjmë lojë për jeshtë, kemi shumë të dhakë, komplimentet i kemi, si që bëjmë për femrat. Atere, në misore, Starova, në misore, Debiazi fitoj Berishën, fitoj Çanin, në misore, si njështë njëri, ta farë. Kuzhja, lista e Kuzhës, filloj dhe maroj nuk lëvizin e herë. Asë njëherë. A kupto? Shumë e vërtet. A ju hefleti menin atje, këto që janë, mos prishet kjo dhe vazhdo punë. Kjo është dëmi që është bë.
Kjo kombëtare duhet lëvizi lista. Lista duhet lëvizi vazhdimisht. Ato tre golet e bakës, s'ke ku im qef. Ashtu të merë vendin tjetëri. Do më thonë, hynë nga i 13 i 14. Nga pyka i 4, qko shke i 3. Kjo konkurenca. Edhe për qitë një mëdhejtë që mbastaj që ta meritojmë. Pse s'foli njëri për Çanin për Saldikun? Po pra, këtë dhëtë. Duke qenë Asi, duke qenë Bogdani me gjithë... Salijin. Makine goleve që o Salije, kurdo, hëp. Se, edhe kështu fito konkurenca, lujtë e dobet, s'ka kotë prensi njëri, 25 minuta, tjetëri. Êshtë shumë vërtet, Çani është dashur që të bëjë 11 gola vjetë e Polonia Varshavës, që të vinte për herë të parë në kombëtare. Kanë e mori Debiazi, po pra, dhe në mishin e parë miqësore, e futi titular, Lirin, shënoj golin. Po mund t'i bosh me 11 gola, po ke... 11 gola i bëri, jo në kone Debiazi, po kush për lundë për parë ati. Tu jemi pra. Ke ajo që thot Sarova. Kombëtare ajo ndeshit, ne kemi marrë një fitore me atë që parashikoj si skuadra më fort. Nga dy ndeshjet e radhës që kishim, pra, jam marrë me Slovenin dhe i lam me Islandën. Gjë që më shqetëson deri tani është fakti që ne ende nuk e kemi zgjidhur kush do jetë truri i skuadrës sonë mes fush. Edhe në këtë ndeshje kemi luajtur me dy anësorë dhe dy shkatërues në mesin e fushës. Pra nuk kemi skelën. Nuk e di, trajneri po e kërkon, por më sa duket ende nuk e ka gjetur. Ne atë formë loje mund të bëjmë debat bashkë, konstruktiv. Nuk e kemi luksin, ti ma menë skelin, po skela nuk ishte thjesh vetëm një organizator, pra skela nuk ishte Pirlo, ishte më shumë se Pirlo për ne. Se skela merte pjesë në aksionin mbrojtës, në dy faza ka loja, sulmuse mbrojtëse. Faza mbrojtëse, skela ishte një soj si letarët e tjerë, markonte, mbulonte, lëviste, ishte një as i futbolit tonë, po këshu dhe Lala. Dhe këtë loj kompesimi që ju doni me drejtë në i pjellar në i kështu, ne nuk e kemi luksin që ta kemi. Dhe kjo ishe mënyra me mirë për të kërku rezultatin për skuadrat të rysi për të kërkosh fitore në brënda, në qofë se kërkon që skuadrat të shkojnë në Europë. Po saro që Slovenin e kemi gjetur në ditë keqë, i shalë për gjendë në ditë të tërë. Tash një nga Slovenin më do të gjemë bajurë. Po mirë pra, jo ditë keqë, e the gabim për mendimin tim, thonjë sa gabim, ha? Slovenia është brezi lodhë që pori për trije, se këshu funksionën vendet e vogli. Aje është vendi vogli, aje shkojnë Europian, shkojnë botëror, aje ka luksin të arri për tri. Problemi është që nuk i shkon gjatë për ripërtit, aje ke gati ma sezonit tjetër, se këtu është afsia. Kurse ne, në qofë se dumë të kërkojmë, që të shkojmë në finalet e botërorit, në botëror, në Europian, të kalujmë grupin për gjitha kompeticionet të klasë, duhet që skuadrat mësojt luj lartë dhe thotë që këmbët dhe dy centralve tonë t'jenë ke fusha kundështarë, që ne t'fitojmë jashtë. Atere, do të mendojmë seriosisht, dhe kjo është mënyra e lojës, kemi luajtur me dy sulmues direkt, e presin 4-6 këto konkurentët që përmendëm më para, kemi luajtur me lojtarë krash, u provu në dytë parët, janë dytë, vazhdojnë skuadra, konkurenca është, do më dhe nga 4-4-2 delin 2-4-4, po ato mosarose kanë qenë më të mirët, edhe Bulko dhe Kukeli. Po të sigurisht, forma atyre, se mos neshme Slovenin... Që si përshpekon Sarova, ne do fitojmë jashtë. Ishte shumë rëndësishme, shiko, kjo është grupi... Do punë, kjo është grupi më i mirë ku mund fitosh jashtë. Ta tentojmë atë, ta tentojmë. Me këto kundërshtar që kemi, kjo është grupi më i favorshëm për të fituar jashtë. Tani të lutem, është Real Madridi, që mbasi ikjes së Zinedine Zidane, ka vujtur për ta gjetur një aty, derisa erdhi ky Ozil. Real i kërkon te Zidane më burr. Ikën gjithë me radhë, po pra. Real i kërkon te Zidane. Ne nuk duhet të kemi skelë. Gjithmonë ne kemi pas një dojtar kërmi. Ne duhet të kemi një modul loje që nga përshtatet ne. Sepse magar nuk vjen, a i skela nuk vjen për 20-10. Nuk po them të klonojmë dhe të asjelim. Pytja e Andit ishë shumë e thjeshtë. Në fjallë nuk është përcaktuar akoma kështë do jetë truri në kuptimin e organizimit. Po të vej mekëra. Po ndoshtë së nga duhet e trurin e. Po të futëm në qikë në teknikë dhe në taktikë, bojmë specialista me folë dhe me... Shikoni skemat që pak në kamenatin tonë. Po para përqejet është i 4-2-3-1-ish. Ose 4-8-ish. Po gjithë skemat janë komshime njënit tjetërin, gjitha skemat. Pra në qovë se ne kemi dy Kukeli dhe Bulgur mes fushë, a i lojtari tret, që është me bazë poshtë, dy mes fushorë që e kanë garantume aspektin mbrojtës 90 minuta loj, dhe po aqë pjesmarje edhe në sulë, trego që janë dy mes fushorë me tipare europiane, që të garantojnë edhe mbulimin dhe mbështetit. Ta është i me sfushori i tret, kur ti ke sulmusin e dytë, si puna e Sadikut. Folë konkretisht, me emra. Se kështu pas e ka do të uri. Me emra, po. I të përmena treqereku në mezit fushës. Hajde, përmena. Ta është i kur ke Sadikun, pëthem. Që aju
ti masësh kilometrat ka bodha ai 13000 14000. Do është i padukshëm. Ka shënu golin kur bën me Kipr apo bën golin. Po brigën e parë. Po ma venin se meriton dhe kjo hapësirë ke Messi po mbyllet ndryshe. Me një sulmues se bota nuk luhet dy paralel, është duk dy pa pse, sepse hapësira nga mezi fushës ke sulmi, kjo hapësirë këtu është boshë dhe rrin dy sulmuesët kot. Atëherë është para përqyr gjithmonë 4-4-1-1-shi, 4-3-3-shi, 4-4-2-shi, jo në praktikisht në fazën sulmuesi ishe 2-4-4. Gjilmani mund të atë të një gjëmë konkrete, se Gjilmani është brënda në skuadër. Po ne po themi, po komentojmë çfarë shohim nga jashtë, nuk. Jo, por me ditën e gjë konkrete, a kishim muhabetin që mund gopirlo, mund goskela. Po lyben dy lojtarë që nuk quhen fantazista. Karçarçja, po që mund ta kompensojnë këtë ndar. Është vërtet ajo që thotë profesori, domethënë që ko ai ik mendoj aja kohë që domethënë ekipet lushin me dy sulmuesa deklaruam. Çdo ekip mbohet edhe na domethënë si ndeshim me Islandin, si ndeshim me Slovenin. Por si se kanë kënë dy sulmuesa, po një ka kënë më përpara tjetër ka qenë më i tërheqën. Duke u mundu domethënë që sulmuesi më i tërhequn të bëjnë pak edhe rolin e organizatorit. Mbas tjetër vetëm si sulmues pyk. Ju falenderoj Gjilman, mbyllim me kommentare një spot shkurtër publicitar për të rikthyer përsëri në studio. Rikthehemi përsëri në studio, përsëri dhun në kategorinë e dytë të futbollit, këtë radhë në Kuçovë në ndeshjen Skrapari me Maliaj, ku gjyqtari anësor Rezart Zhuli u godit me grusht në nofull nga lojtari me Maliajt Donald Harizi. Po shikoni tashmë edhe fotot në këtë ndeshje. Pandinja përfundoi në spital pra anësori Rezart Zhuli në një situatë dramatike pasi gjyqtari i iku gjua poshtë. Gjithçka ka ardhur në minutën e 93 për një pozicion jashtë loje. Një kampionat i dhunshëm ku ngjarje të tilla ndodhin çdo javë. Pakësisht po, dhe për më tepër domethënë ndodhin në kategoritë inferiore aty ku edhe syri medias është shumë herë më i largët dhe shumë gjëra domethënë ndoshta kalohen dhe përciptazi. Por nuk mund të kalohet përciptazi një dhunë e tillë domethënë kundrejt një gjyqtari në krye të detyrës, për më tepër a thua ti se ai ka po luante finalen aty? Edhe në momentin e caktuar gjyqtari bëri një gabim fatal që lojtarët e Memalie domethënë po humrin miliona euro. Për më tepër domethënë që jemi thjesht domethënë në nisje të kampionatit dhe një dhunë e tillë është nuk ka lidhje fare me atë që neve duhet ta konsiderojmë futboll. Memalie nuk parashikohet për dhunë, foto. Fatkeqësisht kam të lidhur dhe unë historinë time me atë qytet, por dhuna nuk ka as ngjyrë, nuk ka as fe, as komb, as qytet. Po më vjen shumë keq që ka ndodhur nga futbollisti i ekipit të këtij qyteti, por jam nga të parët që megjithmonë të dënojnë se jam i bindur që, pas kësaj që ka ndodhur, edhe vetë ai futbollisti në qëfë se do vendos të vetën e ti, besoj se këta akt do të adënon dhe më shumë se sa gjithë të tjeret. Dhe jam i pa shmangshëm dhe i pa falshëm për këto veprime. Është do në të këtë dhunë, Arta? Për parantez, do të përmënd që Strakoshën për herë të parë si portier, e kam parë një ndeshje mes Skraparit dhe më Maljet, dhe Minatorit me Mele, dhe Minatorit e dvit ishte dykun vendin e dytë ku ka ardhë. Ka qenë ishë, ka dalë 3-1 dhe pastaj foto ka shku të Dinamo. Me Mele nuk është hera e pare, ka të përsëritur, për fatkeq, është nëshkuar, ka rënë një kategori në poshtë, po në ndishë me Skrapari, ma dhe ka qenë fusha e dënuar, nuk ka patur tifos brënda, është shiluar nga jashtë fushës, ansori, në ndishë me Mele i Skrapari. Është rast i përsëritur, unë dyshoj që ka, sepse aq më tepër që ndeshja është luajtur në fushë asnjëse, pra nuk është luajtur as në asnjë skaparës me Malie, por duhet të kemi parasysh që në kategoritë e ulta duhet vepruar më një herë që të mos lejohen raste të tilla, sepse në kur vjen në fundi pasaj dhe skuadrat rrezikojnë dhe u duajnë pikët me se s'bën, situata është akoma dhe më keq. Lirim, federata dënon, dhuna arritet. Në këtë kategori ndodhi dhe njëjmë parë me Gramozin. Përveç dënimit, ka denoncim në policie. Në
Po, denoncim nga ana e federatës, qoftë për atë të ndodhur në Resek, është hapur dosja penale. Federata nuk mund të arrestojë njerëz, është një UEFA, dënon me komisionet e veta dhe përveç saj ka edhe ka kërkuar ndjekje penale. Për rastet. Jo, më shumë se kanë gjë tjetër thonë. Me Malinë ka rrëzuar një kategori imposte para 2 vitesh, nuk e ka rrëzuar nga kategoria e parë, e ka çuar direkt në kategorinë. Faktikisht është shumë e vërtetë ajo që thot Lirimi dhe sot veprdin, domethënë dje, më mirë themi, domethënë është marrë mas arresti nga prokuroria e Beratit për rastin në fjalë, pas denoncimit që është bërë jo vetëm nga nga federata, por edhe është marr, është një precedent domethënë që nuk e kemi hasur rrjedhimisht në futbollin shqiptar, po ndoshta ja vlen domethënë që të arrim deri këtu dhe në mas me arrest me burg për të krijuar një lloj kulture krejt tjetër, sepse futbolli në fund funit është për një lloj argëtimi dhe nuk mund të shkosh atje domethënë qoftë dhe futbollisti. Domethënë ata kthejnë atë pasa në një tragjedi, sa ajo mund do të një tragjedi. Aq më keq futbollisti. Aq më keq futbollisti kur thotë. Por personalisht unë shikoj domethënë që problematikën tani nuk e shikoj thjesht te federata që e konsiderojmë ne organizatorin e kampionatit. Unë e shikoj dhe tek kultura që kanë radhë të parë një klubet, sidomos këto të inferiore, sepse në rast se ti si drejtues klubi, po them në radhë të parë, nuk arrin dot domethënë që ti krijosh një lloj ti futesh një lloj fryme atij futbollistit, sepse në momentin kur ai arrin të gjuajë, imagjino se sa herë ka shar, imagjino se sa herë ka fyer arbitrin gjatë gjithë kohës. Kur ti nuk arrin domethënë që ti thuash futbollistit tan ashtu sikur ndodh për shembull te Teuta, moment profesor vjet domethënë ka përshtypjen presidenti i Teutës i dënonte kur merrnin karton të verdh ose të kuq, të cilët domethënë dëmtonin. Ishin jashtë luftës sportive. Luftës sportive. Dhe kjo është një lloj një mase që ti të krijon i thua vet futbollistit që zotri, duhet domethënë të kesh edhe një lloj fair play kundrejt në fushën e lojës, nuk mund të kalosh caqet e Starova, si mund ta shmangim dhunën? Os duhet ta egzagjerojmë tash se tha, domethënë foli shumë. Kolegu dhe shmangja dhune nuk vin vetëm nga federata si organizatore, nga forcat e rendit që kanë për detyrë të garantojnë rendin. E pas herë këto shfaqen sepse kanë të bëjnë me nivelin me të gjitha dhe e quajnë domethënë të vetë gjyqësinë, ne po kemi probleme më madhore se këto. Pra një gabim i gjyqtarit qoftë edhe me dashje apo pa dashje, po ku konsiderohet me dashje, i bje dhe me thonë që vetë gjyqësi, direkt grushti, pastaj shembulli, pastaj ato i kanë, shikojnë që ai lojtari që gjumë grush ka pa një për para 3-4 javës, që është përjashtu për gjithmonë, dhe atë fatë të presi dhe atë, dhe i sa të bojnë një 5 raste, 10 raste, të lejnë futbolin gjithë, po mos këthejnë mama, në? Unë është mos këthejnë. Këtë këthejnë, pasin vitit. Ja, mos këthejnë, janë falë për para, të shqish presi mos falë. A për ndodhë, po? Mi do të flasim me mbyllëm dhe me këtë temë për të folur dy fjalë për Partizani, cili mundi sot po gradecin takimin e vevshëm për javën e 8 të kategorisë parë të futbollit, duke u ngjitur në vend të dytë në kuotën e 16 pikëve, 3 më pak se Lushnja, një fitore përballë një rivali direkt, i cili deri tani kishte arritur rezultate mjaft pozitive, duke shfaqur pretendimet për të rikthyer në Superligë. Lirim, një emër i ndjeshëm Partizani. Partizani është emër i ndjeshëm. Normalisht po mundohet që të ringjitet. Rezultati, kjo fitore e sotme është decisive, është shumë përsaktuese, sepse Pogatici ka një skuadër të mirë, paraqitet se luhet në Tiranë. Arritur rezultate shumë mira deri tani. Paraqitet se luhej në Tiranë, kjo nuk ishte shumë rëndësi, bile edhe fakti që Pogatici kaluan të parët në avantazh, tregon për forcën e tyre dhe për motivin e ardhur në Tiranë. Por Partizani përmbysi rezultatin, fal një goditje dënimi që ishte shumë interesante dhe shumë e saktë. Dhe mendoj që Partizani hynë në zonën e pretendentëve. Parësisht se në janar duhet ta modifikoj skuadrën për të qenë pjesë superiores në kampionatin e ardhshëm. Lajmi më i mirë për Partizanin është që presidenca, pronar të themi pronar dhe e skuadrës, po tregojnë që kanë ambicie, kanë bletë terrenet, gorxha terrene, kanë fillu piketimet, projektet për fushën. Për ndërtimin e akademisë. Për akademia ka fillu praktikisht funksionoj, po edhe një letë, ta qymë një mini stadium të vogël, për të zhvillu ndeshet, pa logaritë më dhënë edhe ato fushat e stërvitjes, ambjente ndimëse, dhe sigurisht që skuadra pastaj me ndryhyrën, si sot dhe Lirimi në janar,
do të bëjë të mundur që të marrë pjesë superiore dhe pasaj superiore, atyre djemve që luajnë duhet shtrëngu dora dhe pastaj skuadra duhet të rinovohet komplet. Ka shanset Partizani për të rikthyer këtë sezon? Ka shanset. Jo si Dinamo të parë. Kjo është lajmi, kur them që është lajmi, kjo është lajmi që Partizani po fillon të lëviz infrastrukturë, domethënë po lëviz paraja, po lëviz investime. Kur blen terrene, kur fillon akademia, këto janë hapat e para ato që kanë dorë din se si bëhet një skuadër, aq më tepër Partizani që i falin këto mbështetjen tashi për tashi, e kanë ka për dy atë pjesëmarrje kategori 2 që nuk janë, por Partizani me dvukom në superiore do të pretendojë për sipër, nuk do jetë kalimtar aty e dil. Partizani do të kam ndjekur ndeshjen që pati me Dinamo, derbi, ndashin vetëm në një pikë diferencë dhe kjo përmbysje që ka bërë sot Partizani do të thonë është e përsëritur, atë ditë shkoi 2-0 për Dinamo. Mbase tabela nuk tregon shumë realitetin, nuk kanë diferenca të mëdha Partizani me Dinamo. Unë i kam ndjekur edhe Partizanin dhe Dinamo. Kalendari për Dinamo ka qenë pak më fort se sa për Partizanin. Partizani do të jetë këtë javë dhe ka ndeshje shumë të rëndësishme ka me Adriatikun e Mamurasit, që janë të dy me kot të njëjtë dhe po ashtu siç e ka Pogradecën me Lushnjën. Është shumë e rëndësishme kjo. Megjithatë, konkurenca është shumë e fortë, është përveç skuadrës Lushnjës, që ka një skuadër shumë të mirë, konkurent i fort çuditërisht këtë vit është dhe tribuni i Pukës për shkak të investimeve që janë bërë aty. Në vend tretë. Dhe jo, unë nuk nisem shumë nga vendi, unë shikoj mënyrën se si luajnë rezultatet dhe kalendarin e deri tanishëm. Kështu që Partizani ka atë emrin e madh, më ka ardhur keq, është vërtet në derbi. Lushin lundë historia e Shqipërisë, 33 tituj kampion, lundin në ndeshje të kategorisë dytë, domethënë, kategorisë parë, por që realisht është kategoria e dytë e vjetër. Domethënë, shanset realisht për vendin e dytë, paktën deri tani janë disa skuadra që vërtet janari do të ndikoj shumë tek ato se si do mbyllësi. Unë insistoj të them këtë gjë që kjo mund të jetë lajmi i mirë për tribunin që është atje, për Lushnjën që është në vend parë që pretendon të rikthehet me ato buxhete limit, inshallah dhe Lushnja bën Boko, do më thënë që nuk i ka financat e shëndosha, se Lushnja është një nga vendet që prodhon futbolista, apo jo? Për fatë mirë, vazhdimisht prodhon. Po, prodhon pa mbarim, ka një publik që i ke 2-3 veta në stërviti, e nga fushat, nga qytetet që janë me tradit në këtë drejtim. Problemi është që me këto financat që kanë këto skuadra, do t'ja bëjnë ta superiores, e erda ju pashtë dhe i pra. Problemi është që u flasim për të skuadra, duhet të flasim për budget më ratë parë. Ku ka shenjat buxhetit të shëndosh, atëherë pretendojmë vërtet. Hidhen baza, është vërtet. Hidhen baza për të padur, por të rrugthy këtë tradita, se superiore pa Partizan, pa Dinamo. Nuk ka kuptim. Pa derbi Tirana Partizani, Tirana Dinamo, fillon gati po bëhet një presi, po harron të vetë derbi. Faktikisht është... Edhe u simulu, po shumë e bukur e kupës, Partizani Tirana, vetëm sa për të ngjallë nostalgjinë. Se nuk ishte për t'u krasuje skuadrën me Tiranën. Ja, nuk mund krasuje. Është e vërtet, por ndoshta nuk jam njeriu më i posaçëm që të shpreh me saksi keqardhjen, që s'mund ta imagjinoj dot. Nuk e di, ndoshta është viti më i keq i futbollit në Shqipëri, po do me keqardhje do shpreha se nuk mund të imagjinoj dot futbollin shqiptar. Pa ekipet e Tiranës, Partizani, Dinamo, 17 ndori, ti janë pretendente për titull, ekipi Vllaznis, ekipi Flamurtarit. Dhe ajo që më bën të shqetësojmë tepër është sepse duke patur parasysh momente të cilët nuk po kalojnë mirë në gjendjen ekonomike, se ndoshta është edhe ky nga ato shkaqet kryesorë që nuk janë në nivelin e dur. Nuk po punohet për ditën e nesërme që janë akademitë. Kriza ekonomike ti jep shancin që të mos nuk ke lek që të marrësh lojtar të mirë, por ama mund të mbledhësh fëmijë me gjithat histori duke patur në shpatull këto emra siç është Partizani, Dinamo, Tirana, Shkodra, Vlora, të punojnë për të ardhmen. Do më falni që unë prap shkoj atje ku më dhëm dhëmbi tek moshat e reja, por megjithmonë besoj se është burimi më kryesor për të folur prap vite më mbrapa për futbolistë të cilët do mbushin edhe jo vetëm skuadrat, por edhe ekipet kombëtare.
Mi falemderit dhe Strakosha, do të flasim tani për Premier Ligën Angleze, është luajtur java e 8, pra e këti kampionati në fundjavë, do të shikojmë tabelën. Janë arritur të rezultate, Tottenham Hotspur, Chelsea, Derby Londres, fituan Blut e Di Matteos me rezultatin 4-2 në White Hart Lane. Fulham Aston Villa 1-0, Liverpool Reading 1-0, Manchester United Stoke City 4-2, Swansea Wigan 2-1, West Bromwich Albion Manchester City 1-2, West Ham Southampton 4-1, Norwich Arsenal 1-0 dhe Sunderland Newcastle 1-1 së bashku me një tjetër takim Queen's Park Rangers Everton. Edhe ndjekim kronikën e kryesuese së Chelsea që mundi pikërisht Tottenhamin me rezultatin 4-2 në White Hart Lane. Mirë, jemi kthyer përsëri në studio, Starova, Chelsea na kujton kohën e Mourinho-s. Kohën e Mourinho-s. Ja, Chelsea mbas një periudhe le të themi jo të kënaqshme. Ajo fitimi i Champions League-s i bëri mirë. Po i bën shkëlqyeshëm jo mirë dhe pas zhurmë futën në mercato dhe ka marrë disa rreta shumë të mirë. Edhe Mata ishte për mu heroi ndeshjes, ishte një ndeshje fantastike, si zakonisht kampionati anglez është i mrekullueshëm, nuk arrin të shohësh gjitha, por ajo dramë ishte me City që e ktheu në sekondat e fundit, po e bukur ishte edhe Manchesteri që fitoi sepse Stoke e kaloi e parë në avantazh, ishte janë gjitha skuadrat e shef klasifikimin, shef Chelsea në parën, po vetë dorën ke Queen's Park Rangers që ka 3 pikë, edhe garantojnë një futbol edhe një gard deri në fund lojës. Kështu që ishte një kampionat fantastik, një javë fantastike. Edhe kjo është e garantuar për herë, kjo është bukuria e futbollit. Se është një satisfaksion i madh për ne, domethënë që jemi të kësaj familje që jetojmë me këtë punë, bëjmë punën tonë këtu dhe pastaj shplodhen nëpërmjet të ndeshjeve, edhe pse bezdisim familjarët tonë që kemi bërë vetëm futboll. Po shqyqy që televizorët janë lirë. Në fakt, është për të rinjë që vëmëndin Di Matteo, një trajner i konfirmuar nga Abramovici me dyshime, ose nga staf, me dyshime. Me dyshime erdi mori kupën e kampioneve, që Mourinho nuk e fitoj do të me Chelsea-n, shqyqy nuk është i Mourinho-s, është më lartë se i Mourinho-s. Erdi tani po lufton për të shkuar për të marë kampionatin, është në krye me distancë 4 pikës. Pra, e reja në këtë Premiership është Di Matteo. Dhe tjetra është që Arsene Wenger po vuan me Arsenalin, kanë vetëm 12 pikë, janë 10 pikë mbrapa, për të shkuar ke Liverpooli që është në kotën e 9 pikëve dhe është shumë rëndë. Kështu që këto janë tre nënvizime, sepse në Angli zakonisht renditja e ekipeve bëhet në bazë të investimeve. Aty janë investimet të deklaruara, të qarta, të më përparshme etj. Dhe kush ka investuar më shumë është pretendent për të qenë në top listën e 3-4 skuadrave. Megjithse është fillimi i Premiership, por prapë Chelsea dhe Manchester United nga këto edhe City sigurisht që kanë investime të mëdha, bien sy Arsenali dhe Liverpooli që nuk janë në skuadra fund. Queen's Park Rangers ishte me 4-5 bere fantastike. Është vërtet dhe në kampionatin e kategorisë inferiore që ishte vitin e kaluar, nuk humbi asnjë ndeshje. Është QPR-ja është fantastike fare, po normalisht në Premiership duke sigur lufta për titullësh me tre skuadrave këtë vit. Është ende herë. Manchester dhe Chelsea. Është ende herë sepse kampionati anglez ka të ngjeshje në fund vit, domethënë dhe fillimin e vitit të ri dhe aty përcaktohet me të vërtetë se kush është. Kanë bërë një kërkesë të ndërpres tani, kanë bërë një kërkesë zyrtare që të bëjnë pushim për. Sigurisht, po ajo është ngjeshja që i ndan skuadrat. Megjithatë Chelsea si vjet, është me të vërtet surprizë sepse ka një ecuri që nuk e ka pas as në kohën e Mourinho-s, edhe pse atëherë i ka pas financat më të shëndosha, investime më të mëdha dhe në emra ka qenë shumë të mirë. Dhe nuk më kënaq thjesht fakti i rezultateve që ka marrë 7 fitore dhe i parazi. Krahasim në të kaluar nuk mund të bësh dot. Jo, po e marr si statistik. Dhe gjëja që varet edhe nga kundërshtarët që luajnë gjithë, po më kënaq. Fillim që është fillim fantastik, është fantastik. Sa akoma Torres është që normal, nuk nisim tek Torres. Gjaja që më kënaqë është loja, nuk janë bukuria, statistika, bukuria e futbollit anglez. Kjo është gjë e veçantë dhe e besoj atë që tha profesori pak më parë. Kur shohim një ndeshje futbolli, e shohim deri në minutën e 93-94 që i bie birbilit arbitri. Deri në atë moment mund të ndryshoj
shpeshherë rezultati. Në të njëjtën gjë ndodh edhe te kampionati. Mos harojmë vjet Manchesteri e fitoi kampionatin në minutën 94, nëse mbaj mend saktësi. Ashtu siç është bukuria e një ndeshje në Premier League, është edhe vet kampionati. Nuk mund të flasësh kaq shpejt se kush mund të marrë kampionatin në Angli. Është për mua është goxha e vështirë. Gjithsesi, duke i referuar një deklaratë së fundit të Mancinit, ai në theksonte domethënë që nëse do donte që të zgjidhte, do ta linte kampionatin si vjet dhe do i përkushtojse më tepër Championsit, si duket Manchesteri e ka një ëndër Championsin duke qenë se vitin e kaluar, domethënë e fitoi, arriti të fitoi kampionatin dhe po të shikosh domethënë ndeshjet që ka zhvilluar gjatë këtij sezoni nuk kanë qenë fort bindse në kuptimin e fjalës sepse të paktën në dy tre ndeshjet e fundit kanë qenë përmbysje, domethënë ka psuar dhe pastaj ka arritur domethënë me shumë mundim domethënë natyrisht me spektakël sepse aty nuk mungojnë lojtarët, Gjithcka, Aguero, Tevez, kështu që normalisht domethënë është e shikoj më tepër një luftë midis Manchester United dhe Chelsea-t duke përjashtuar sa do pak City. Paska se realisht është shumë herë të flasë. Gjerman, me kam një fozë në Premier League. E si e shikon ndeshjen e javës ardhshme Chelsea Manchester United? Tifozën jam Manchester United. Ne isha sigurisht gjithkush e kupton se çfarë ndeshja Chelsea Manchester United. Vetë kampionati anglez, mos më thonë, është numër 1 në botë. Duke u krahasuar me kampionatin spanjoll, por siç e thonë edhe profesori edhe fuete, duke pa që deri në minutën e fundit, minutë 94-95, ishte fletor të luajë maksimum. Edhe në qoftë se një rezultat, domethënë, është të fituë një ekip 3-1 apo 3-0, po mas ta shifë rezultatin duke sigur në ishe 0-0. Kjo është e veçanta kampionatit anglesë. Njërin pjyte fundit, të ende në presim UEFA-n. UEFA po hynë në një fazë interesante, sepse fillojnë dhe përcaktohen skuadrat të cilat do të dalin nga grupi. Natyrisht këtu te kjo kupë ne kemi edhe lojtarë shqiptar, të cilët marrin pjesë në ndeshjet në grupe dhe jemi, si më thon, edhe të interesuar për të ndjekur edhe nga kjo pikë pamje dhe nga ky pikë vështrimi. Mendoj që këtë javë do kemi shumë ndeshje të forta dhe nuk e di, po do shohim se të shkojë Interi. Liverpool Anxhit në Vizion Plus. Liverpool Anxhit në Vizion Plus, Interi i cili në kampionatin italian po ecën mirë, Lazio që në kampionatin italian po ecën shumë mirë, patin fitoren 3-2 me Milanin, Interi gjithashtu fitoi dhe është po hyn në zonën e pretendentëve mbas Juves. Kështu që mendoj që do të kemi përballje shumë interesante. Liverpool Anxhit që ju keni zgjedhur për të transmetuar në Vizion Plus, natyrisht ka element shumë interesant brenda, për sa i përket investimeve që janë bërë në këto dy ekipe për sezonin e ri dhe lojtarëve të cilët marrin pjesë në ndeshjen me ton para ndeshjes me ne me kombëtarën tonë. Mirë të nderuar miq, që nuk mbetet gjë tjetër veç se t'ju falenderoj për analizat në studio. Kemi përfunduar këtu, miru takofshim të anën e ardhshme.